Një tren serb ka kryer këtë të shtunë udhëtimin e tij të parë nga Beogradi për në Mitrovicën e Veriut. I pranishëm në udhëtimin inaugurues ishte edhe drejtori i zyrës serbe për Kosovën Marko Gjuric, i cili deklaroi se kjo linjëre e bëhet për të krijuar sa më shumë kushte dhe për të lehtësuar qarkullimin e qindra qytetarëve serb që jetojnë në veri të Kosovës. Pjesa jashtme e trenit është dekoruar me ngjyrat e flamurit serb dhe me mbishkrimet Kosova është serbi. Kapotini bre. Ai më dadaj. Ja çu da ti jebem fiç. U jebem lici terorista, ti jebem. Tu pishkën e Homs. Po, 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 kje Kosove fleshta me këta pisa, me këta muta. Trok kulturës kanë, pisa, në të dreqit. Ti, tratojnë edhe në parë edhe në krejt. Qapi, hap një sytë jo. Qapi, jo, vje mirë, po? Jo, s'pëpjeni, kemë. Jo, qi, teknikën e nëmë, jo, qi.